Kreu i shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazilika ka hedhur poshtë akuzat për përgjime të paligjshme të politikanëve apo qytetarëve. Reagimi vjen përmes një njoftimi për shtyp pas deklaratës së kryetarit të Komisionit të Sigurisë Kombëtare Spartak Braho, se kreu i shërbimit informativ shtetëror do thirret për të dhënë sqarime rreth përgjimeve. Duke sqaruar se SIS nuk e ka në natyrën e punës së tij të bëjë publike veprimtarinë e vet, për hir të së vërtetës dhe mbrojtjes së punës së tij, na lejonit i bëjmë dije gjithë opinionit publik shqiptar se institucioni ynë ka vepruar. Vepron dhe do të veprojë gjithmonë vetëm në përputhje të plotë me ligjet dhe aktet normative që rregullojnë këtë veprimtari. Janë tërësisht dezinformuese e denigruese informimet se qenë kanë përgjuar nga SIS në mënyrë të paligjshme persona publik të profileve të ndryshëm apo ndonjë qytetar tjetër. Më tej shërbimi informativ shtetëror thotë se ajo për të cilën duhet të shqetësohemi vërtet është siguria kombëtare, pasi qarqje të errëta ekstremiste xhihadiste po e kërcënojnë atë. Ne po punojmë me vetmohim dhe jemi në krye të punëve tona për të shërbyer vendin e këto kohë të vështira për sigurinë kombëtare dhe asaj globale, e cila rrezikohet nga forcat e errëta të xhihadizmit ndërkombëtar, ku Shqipëria dhe SIS në veçanti janë të angazhuar në vijën e parë të kësaj lufte. Ndërkohë në zyrën e kryeparlamentarit Ilir Meta ndodhet raporti prej 30 faqesh me rezultatet e kontrollit të shërbimit informativ shtetëror i dorëzuar nga Komisioni Hetimor Parlamentar i Mazhorancës.